Çdo punëtor mbikëqyrës skantieri, përgjegjës transporti i çfarëdo lloji lënde ndërtimore, përfshirë dhe çdo mjet që transporton lëndë ndërtimore për llogaritë kësaj veprimtarie kriminale, do të ndalohet, do të shoqërohet në polici, do të procedohet penalisht dhe do të dërgohet para drejtësisë për pjesëmarrje në këtë veprimtari kriminale. Për mbushje detyrave të saj, policia e shtetit do kërkojë në mënyrë të menjëhershme të administroj të gjitha lejet ndërtimore të dhënë nga autoritetet vendore, si dhe të gjitha praktikat për legalizim. Çdo ndërtim do i nënshtrohet kontrollit trept policisë së shtetit dhe çdo veprimtari e palishme do procedohet penalisht, përfshirë këtu dhe hetimin pasuror të porosisit të ndërtimit pa leje, të ndërtuesit dhe të kujdo tjetër që ka lejuar ndërtimin pa leje.